që të marrë shti projektin. Ndryshimet e bërë në ligjin numër 25 të vit 2014 për artin dhe kulturën janë pritur me protesta nga artistët më të njohur të skenës dhe ekranit. Në një takim me sindikatën e artistëve për ndryshime dhe shtesat e propozuara në projekt ligjin e 2018-s, ata i kanë kërkuar ministres së kulturës Mirela Kumbaro dhe qeverisë që të mos aprovohet. Teatrit për shembull i shkrihet qendra e artit apo filmit, edhe atë qendra e filmit që ka duan t'ja shkrinë sepse gjithashtu frym. Duan ta centralizojnë, duan ta kenë nën hyqëm me qëllim që të bëjnë çfarë të duan. Ai duket pak paradoksale, por shumë e vërtetë. Që ky ligj që ne kemi është më autokratik se kone Ramisadis. Artistët e skenës janë të shqetësuar nga mungesa e transparencës për projektin e një teatri të ri kombëtar. Është folur që do bëhet një teatr. Dhe prap nuk ka pasur pikë transparencë. Teatri, godina e teatrit, e Beogradit, e Bukureshtit, është 500 vjeçare, 600 vjeçare, është monument kulture. Këtu po bëhen xhamira, këtu po bëhen kisha, këtu po bëhet një teatr. Shiqa xhamie bëhet. Xhamia apo kisha e shqiptarëve është teatri, pra i takon shtetit shqiptar të ndërtoj një teatr. Ajo turbina unë vajta e pash edhe me shok, me këme, edhe me Benin duket isha, me Spiro Kondurin, inxhinier Zëri, ajo ishte qesharake, për teatr ajo nuk bën, ajo është vetëm për në i fushat elektoral. Prandaj, ajo fjala që pas kam thënë unë asaj ministreshës që do shtrijem atje dhe ajo që tha let vi të interpretoj të shtrijet këtë turbina, ajo pas ka qenë me vënd. Ne nuk duhet të lejojmë të prishet aji teatr pa marrë vesh se çfarë do bëhet në të. Le që opera të mos guxoj të qaset. Derisa të marrin përgjigjen e kërkuar, artistët shprehen se do të bllokojnë aktivitetin dhe premierat. Drejtuar zonjës Mirela Kumbaro, ministre kulturës, ne kërkojmë të anullohet vendimi për zhvendosjen e teatrit kombëtar dhe të bëhet transparenca e plot në lidhje me projektin e ndërtimit të teatrit të ri. 2. Të pezullohet projekt ligji dhe të hapet dialogu me përfaqësues komunitetit për një projekt ligj tjetër. Peticioni për hartimin e një projekt ligji tjetër dhe mos zhvendosjen e artistëve nga teatri kombëtar e firmosën 77 artistë të njohur.